Këtë mes koriku me temperatura më të larta se e zakonshmja, Dursi Antike Portual ka pasur një vizitor teje të veçantë. Ai mbriti në Durrës të martën me tragjedin e linjës Ancona nga Italia, ndërsa po vijon rrugëtimin e tij jo të zakont. Adrianet intervistoi Mick Buman, i cili po udhëton në shenj solidariteti në këmb nga veriu i Francës drejt Palestinës. Okay, hello. Yes, my name's Mick Bowman. Emri im është Mick Bowman. Jetoj në Newcastle në Mbretërinë e Bashkuar, por kam prejardhje irlandeze dhe kam jetuar atje për shumë vite. Kam dalë në pension në fundin e vitit të kaluar pas 42 viteve punë në shërbimin publik. Kam qenë punonjë social i shëndetit mendor për shumë vite në përndërmarje i jashtëvendit dhe 3 vite para se të dilja në pension kam punuar si këshillues politik. Gjithmonë kam qenë i përfshirë në çështje ndërkombëtare dhe kam pasur gjithmonë një ndjesi të fortë solidariteti me Palestinën dhe padrejsinë e madhe që kanë përjetuar ata, duke nisur nga viti 1947-48. Me miqtë e mi dhe kolegë në Newcastle, kemi qenë shumë aktiv, duke menduar që të rrisim vetien publike për këtë problem. Duke qenë se mediat kombëtare janë shumë pro-izraelitëve dhe fshehin zërin e palestinezëve, që është për pjesë shumë e madhe e problemit, ne mendojmë se është një rast i shkeljes së të drejtave të njerëzit, është një padrejsi njerëzore. Ne bëjmë shumë gjëra në Mbretërinë e Bashkuar. Kemi folës palestinez që i flasin njerëzve. We do lots of things in the UK. We have Palestinian speakers come to talk to people. Por ndërsa bashkëmoshatarët e tij gëzojnë pensionin, ai vendos të bëj udhëtimin e jetës. As më shumë, as më pak, ai ka vendosur të udhëtojë krejt i vetëm në këmbë nga Franca drejt Palestinës. Ai e ka ndërmarrë këtë udhëtim siç e shpjegojnë në shenjë solidariteti ndaj popullit të Palestinës dhe padrejtësitë ndodhur atje, por dhe nga ana financiare e ka përballuar krejtësisht i vetëm. It's a total of 2200 miles. We're passing through 8 countries. Kam bër 202 milje. Kam kaluar në vende sovjetike dhe tani jam në gjysmë të rrugës. Shqipëria është vendi i katërt ku kam qenë. Do të kaloj nga Shqipëria, Maqedonia, Greqia, Turqia, pastaj do të fluturoj për të Imam, më duhet, dhe pastaj do të eci nga Imami për në destinacionin final. Po e bëj këtë gjë i vetëm, pa sponsorizime, po e financoj vetë, askush po mi e para për ta bërë këtë. Kam një tent që e vendos kudo për të fjetur, sepse kam një buxhet të vogël. Në 6 muaj, 202 milje. So it's 6 months, 2200 miles. Me këtë udhëtim, ai jep mesazhin e tij, siç dhe thot, për miliona njerëz që jetojnë si refugjat. My message is to raise awareness about the real situation. Gjëja kryesore që dua është të rrisë solidaritetin e njerëzve për problemet e palestinezëve që kanë jetuar në kolonizimin izraelit në një genocid. Arsyeja kryesore është të tregoj se çfa kanë përjetuar palestinezët për 75 vjet, duke jetuar nën okupim, në një genocid, që janë vjedhur tokat e tyre dhe janë zhvendosur. Miliona njerëz po jetojnë si refugjat. Kjo është një çështje e padrejtësisë sociale dhe po mendohem të bëj çfarë kam mundësi për të ndërgjegjësuar njerëzit me kauzën palestineze. I'm trying to do what I can to raise awareness about the Palestinian cause.